të prekur një të porsalindur është më e zakonshme nga sa mendohet. Shumë prindër ndjen të pasigurt në ditët e para, por vërteta është se bebet ka nevojë për prekjen tuaj. Kontakti i butë, mbajtja me kujdes dhe afërsia fizike i japin siguri dhe ndikojnë drejt për drejt në zhvillimin e tyre emocional dhe fizik. Duhet ta mbani beben duke mbështetur kokën dhe qafën, por pa tension. Qëtësia juaj i transmetohet me njëherë edhe atij. Mos u trëmni nga lëvizjet e papritura apo reflekset e vogla, ato janë krejt normale. Flisni më të, buzëqeshini, mbajini pranë, këto janë gjërat që e bëjnë të ndihet i mbrojtur. Me kalimin e ditëve, çdo prekje bëhet më e sigurt, sepse prindërimi nuk kërkon perfeksion, kërkon dashuri dhe ju tashmë e keni atë. Ju dini tashmë që në këtë rubrik ne sjellim vetëm këshilla të dobishme. Sot kemi një tematikë e cila do të ndihmojë të gjitha nënat e reja, por dhe baballarët e rinj. Se flasim shumë pak për baballarët ndonjëherë në këtë studio. Do mundohemi të tregojmë se si të punoni me emocionet tuaja kur bëheni prindër, sidomos që bëheni prindër për herë të parë. Kujdesi që duhet keni në mbajtjen e bebit, mënyra se si ti mposhtni frikërat për të kujdesur sa më shumë dhe mos lejoni që frikërat të sabotojnë atë gëzimin e madh që është në ato ditët e para. Ndonse mund të keni pranë prindrit tuaj, ata që kanë një përvojë tashmë në rritjen e fëmijëve, sërish që duhet këshilla profesionale për mënyrën se si duhet mbajtur mirë një bebe. Qafën, Alba. Ja mirë, nuk kemi me qafën. Mbaj mirë qafën. Ja, ta ngre pak dorën. Por se si duhet të mbajtur një bebe dhe mbi të gjitha si ti superojmë këto pasiguritë e kësaj periudhe që për hir të vërtetës është pak e vështirë emocionalisht, përgjigjet i marrin përmes një mamie mikesh të studieve tona, Eralda Kraja. Dashur, mirë se vjen, shumë kënaqësi të kemi. Kënaqësi që jemi së bashku. Keni ftuar sërish. Gjithmonë mirë Kënaqësia është e gjitha jona. Sidomos kur kuptojmë se si po ndihmojmë çiftet e reja. Nga era fundit ka mësuar, sepse tani ditë mbaj edhe kokën. Nota 10. Dhe dorën. Po, patjetër. Nota 10? Po sigurisht që po. Je gati, Alba. Mami e ne besoj. Kur të duash tani? Mami filmo. Mami filmo. Pra, mbështetja edhe një herë për t'ia kujtuar publikut, mbështetja e parë se duket sikur është gjëja më normale që një nën mund të bëj, por askush nuk lindë mësuar për të bërë nën. Ka instinktin. Ka disa gjëra që vinë me instinktin, por nga ana tjetër, vërej sot nga konsulenca që bëjmë me mamat, janë shumë të fiksuara dhe janë shumë panikosura dhe janë totalisht të ngurtësuara kur vjen momenti që duhet marrin fëmijën e tyre dhe jam unë që duhet pak a shumë t'i masazhoj, që t'i relaksoj, se më është bebja juaj, e keni krijuar ju dhe nuk ka shanse që ju ta dëmtoni. Ti visesh për të mbajtur bebin, masazhon nënën. Ta gjetësosh disi nga. Mami është ylla kryesore. Është e vërtetë një nënë e lumtur, një familje e lumtur. Po. Përpara se të bëjmë disa ilustrime që sot do i kemi pjesë të bisedës, na mëso, na trego se si të menaxhojmë veten në këtë fazë delikate të jetës së prindërve të rinj. Pyetja e parë dhe besoj momenti i parë që nëna merr në duar fëmijën pasi e ka lindur. Aty ka ndihmën e profesionistëve, por çfarë ndodh? Përse është i rëndësishëm ai kontakti i parë lëkur me? Është i rëndësishëm sepse bëhet komplet, faleminderit. Kujdes qafën. Kujdes qafën. Edhe pse profesionistët ne të këshillojnë tani. Faleminderit. Kontakti i parë, pasi lind bebja në literaturë, ora e parë quhet golden hour, ora e artë, sepse në këtë orë bëhet kontakti skin to skin dhe nxitet prodhimi hormonal dhe bëhet lidhja shpirtërore dhe emocionale dhe nga ana tjetër dhe hormonale e mamit dhe bebet. Dhe kjo ndikon shumë dhe ndihmon shumë sidomos te gjithëdhënia. Në praktikat botërore, golden hour është shumë i rëndësishëm, jo gjithmonë praktikohet, edhe në realitetin shqiptar, jo gjithmonë të jepet mundësia që ti ta bësh golden hourin, po pas lindjes gjëja e parë që të ndodh, pasi ti e merr bebin, është ta vesh direkt në gjip. Domethënë, e para njëri tjetër nuhat dhe ka aromën më të mirë në botë, është një aromë që nuk ka parfum që mund ta replikoj. Dhe gjëja që më pëlqen më shumë kur shkoj në shtëpiat e çifteve që i asistoj dhe i ndihmoj, është ajo aroma e bebit. Domethënë merr komplet shtëpia një aromë shumë të këndshme. Gjëja e parë që duhet bëjmë është pozicionimi i mirë i gjirit. Pra, duhet bëjmë kujdes. Çfarë duhet mbajmë parasysh? Unë ju them gjithmonë mamave që forma C e dorës do jetë your best friend, do ta keni gjatë gjithë kohës. Okej, pra forma C e dorës. Në këtë lloj forme. Sepse në këtë lloj forme ne kryejmë kapim qafën dhe
e lejojmë në këtë lloj forme. Ky bebi është pak I madh, po do mundohemi që ta tregojmë. Është rritur nga era fundit. Në këtë lloj forme sepse bebi ka nevojë që të kese dhe hapësirë që të lëvizi qafën, lirshmëri që të pijë, por nga ana tjetër dhe ne e suportojmë dhe ndihet më I sigurt. Dhe ne kemi edhe mundësi menaxhimi që ta pozicionojmë më mirë bebin me trupin tonë. Dhe me dorën tjetër ti mund të menaxhosh gjirin tënd ose mund të menaxhosh, domethënë, rrugët ajrore të bebit. Në momentin që ti e pozicionon, e vendos në gjë dhe kalimi pastaj bëhet shumë herë më I lehtë. Pra mbështetja rreth qafës me dorën në formën e C-s është vetëm provoj Alma. Ta provoj, okay. Jepi gjë Alma. Bravo Alma, mami është shumë e lumtur tani Alma. Mami do jetë shumë e lumtur kur t'jap një lajm të mirë, po. Kjo është një formë bravo dhe ti ul pak më poshtë bebi në këtë formë. Me dorën tjetër? Po. Jo, s'ka gjë, dora tjetër është e lirë, po duhet mbash mend që hunda e bebit duhet të jetë në drejtim me thithën e gjoksës. Okej, dhe më pas dora shkon. Dhe pastaj, pasi ti e ke pozicionuar mirë, ti e kap në këtë lloj forme. Kryejmë mbështetje tjetër dhe hiq dorën. Dhe hiq dorën dhe ke këtë përqafimin e momësisë që quhet. Si kujdesemi ne që bebi mos të mbytet? Kjo është një pyetje. Si ta lexojmë mirë? Atëherë, e para njëherë duhet kujdesemi që barku I bebit të jetë horizontal me barkun tënd. Ma kupton? Pak përpara kësaj, mami duhet jetë shumë komode, sepse kur I asistoj zëmos në konsulencat e laktacionit, gjej nëna që janë në një pozicion shumë parehatshëm sepse mendojnë që po të vuash, je automatikisht një mami I mirë. Ndërkohë jo, rregulli I artë që mami duhet jetë shumë komode. Ti ketë shpatullat e pozicionuara dhe bebi vjen te mami. Dhe në këtë lloj forme ti ke mundësi ta shikosh. Ndonjëherë mund të ndodhi që nga presioni qumshtit ose ka edhe bebe, se bebet lini me karakterin e vetë. Sigurisht. Ka bebe që janë bebe lupse, ju them unë, që pinë sikur s'kan pi kurrë në jetën e tyre. Më kupton dhe mund të rastisin ndonjëherë që mbyten. Mami nuk duhet panikoset, ma lejo pak dhe pastaj ta provojmë bashkë. Gjëja patjetër. Gjëja e parë që bën është që ne e largojmë dhe e mbajmë pak lart, sepse pra që sa bebi kollitet ose qanë, tregon që rrugët ajrore janë parcialmente, do me thënë gjysëm të lira, pjesërisht të lira. Në momentin që bebi, dhe nuk kemi pse bëjmë asnjë lloj manovre, thjesht e mbajmë dhe duhet t'i kujtoj prindërve që në këtë moment duhet të jenë shumë të qetë, sepse është një proces normal dhe fiziologjik. Është shumë e rëndësishme që mos panikosen, me të drejtë, sepse është instikti prindërimit dhe ti shikon fëmijën tënd që po qanë ose po kollitet dhe automatikisht trëmbesh, është krejt normale trëmbja. Por duhet ta kujtojmë që është një proces normal dhe është shumë e rëndësishme që të arrijmë të menaxhojmë veten tonë. Në momentin që bebi fillon e merr frym, ka pushuar sqarën dhe është okay, atëherë jemi të sigurt. Por nëse ne shikojmë që bebi po fillon e po ma vjoset, ose nuk po ndjerë më tinguj, në këtë moment duhet të mbajmë mend një teknikë që unë do të shpjegoj për gjithë mamat. Gjëja e parë që bëjmë, e kemi në gjë, e majmë në këtë lloj forme, dhe gjëja e parë që bëjmë, sigurojmë, po pra forma C, sigurojmë pjesën e qafës, e mandibulës, pjesën e mjekrës bebit, sepse në këtë lloj forme e kemi siguruar bebi që nuk do kese dëmtime të qafës. Pastaj, sigurohemi që ta mbajmë dhe njërën këmbë duhet të kujdesemi që ta mbajmë në këtë lloj forme. Sepse ne krijojmë siguri dhe nuk rrezikojmë që bebit na rrëshkasi. Pozicionimi duhet jetë 45 gradë poshtë, sepse në këtë lloj forme ne ndihmohemi edhe nga forca e gravitetit dhe duhet mbajmë mend gjithmonë numrin e artë 5. Sepse do të japim 5 goditje këtu midis shpatullave. Dhe goditje duhet jenë të zhurmshme. Do me thënë, ndonjëherë duket, kur ja shpjegoj prindërve, duket sikur po e dhunojmë fëmijën, por në këtë moment është më rëndësishme të shpëtojmë fëmijën. Dhe bëjmë 5 goditje. Pra, duhet kujdesemi që kemi me pjesën të dorës, dhe 1, 2, 3, 4, 5. Në pjesën më të madhe të rasteve, bebi liron rrugët e frymarrjes. Kjo vlen dhe për bebet 6 muaj deri në 1 vjeç, që sa po kanë filluar ushqyerjen me të ngurtat. Në shumicën e rasteve, ne duhet krijojmë edhe një pamje që të shikojmë që ka dalë ushqimi. Ushqimi, po.
Në momentin që ne i sigurohemi që ka dalë ushqimi, atëherë jemi krejt normal dhe po prapë e kthejmë bebi para. Gjithsesi. Mostrojmë edhe ne këtë. Po, patjetër. Ja, po jep gjithë. Po. Jemi këtu. Bravo. Ishim këtu. Fillon kollitet. Po. E ngre Ti më pak. the që ne sjellim këtu. Jo, do me thënë t'jem ban këtu. Ja, për si do t'a tregojmë tani. Je duke dhënë gjë, e heq nga gjiri. S'ka gjë, një shumë mirë. Dhe e mban kështu në momentin që ti e shikon që po kollitet, jemi okay. Formën së të goja, të mjekra. Kështu në këtë lloj forme. E shoh. Bravo, dhe ti në këtë lloj forme tani e suporton. Këmba të pryli. 45 gra. Po, dhe me këtë pjesën këtu. 1, 2, 3. Pak më fort. 4, 5. Më fort, nuk e lëndoj bebit. Jo, nuk e lëndoj. Do ta shpjegojmë dhe këtë. 4, 5. Bravo. Dhe shojmë nëse ushqimi. Tani do ja lëm dhe babit. Babit. Sepse është shumë e rëndësishme se mund të jesh një drek familjar ose për shembull siç ishim sofër tani. Mami nuk ja doli, ja kaloi. Kalojmë babit. Që babi është bërë mjeshtër, është bërë. Publiku e ka kuptuar. Lu mami arshëm. Po, me të drejtë. Tani, sham pak më herët. E bajmë kështu. Po. Pra, sham pak më herët në formën së. E ngre pak më lart. Bravo. Okej, në formën së. E kthejmë para. Po ta mbash. Dhe gjëra këmbë kalon në këtë lloj forme, këmba tjetër sepse ti në këtë lloj forme ke siguruar që mos na rrëshkas bebja nga dorë 45 gradë poshtë dhe me këtë pjesën e dorës, me këtë pjesën e dorës. Bëjmë goditje. Bëjmë 5 goditje. Dhe shohim. Pak më fort? Ushqimin. Edhe ti që nge shumë i but. Jo, po më dhimë sepse kemi të bëjmë një krijesë shumë delikate, e sa po ardhur në jetë. Dhe kështu, kemi fushpamje poshtë këmbëve tona që ne të kuptojmë në qoftë se ajo pjesë e ngurtë ka rënë dhe rrugët e frymarrjes së bebes janë liruar. Mami, mbaje pak. Çfarë të bëjmë? Kjo është rasti më i mirë, domethënë që ne e zgjidhim gjithsesi duhet ju them që çfarëdo që të ndodhi, bravo, shqetësoj bebi. Çfarëdo që të ndodhi, gjëja e parë instinktivisht, edhe sikur të dini ta zgjidhni situatën, gjëja e parë instinktivisht është merrni numrin e emergjencës, 127 ose 110. Sepse kolegët atje kanë kapacitetin dhe aftësinë edhe t'ju instruktojnë, nga ana tjetër ju asistojnë, por nga ana tjetër vinë në mënyrë shumë të shpejtë. Sepse çfarë ndodh? Edhe nëse ne lirojmë rrugët e frymarrjes bebit, ka raste që mund të ngelim ndonjë copës ose nga goditjet e forta, ne mund të bëjmë një dëmtim pa dashur bebin. Dhe duke ardhur kolegët e QE27-s, ato me stetoskopin mund ta ekzaminojnë direkt ose me pajisje që kanë, nëse kemi ndonjë mbetje ose ndonjë obstruksion ose ndonjë dëmtim të pulmoneve, të mushkrive. Pra si që shikoni... Pra, kemi të bëjmë kur ato mbetjet e ngurta pas muajit të 6 deri në 1 vjeç ku nënat nisin të ushqejnë fëmijën e tyre, nga që umështigjirit japin dhe ujë dhe gjëra pak më të ngurta, mund të ngecë në rrugët e frymarrjes. Pra, 2 tullumbace këtu janë mushkri. Dhe ky është stomaku. Apo jo. Dhe gjithë ajo gjë që ne bëmë është mënyra se si ne lirojmë rrugët e frymarrjes. Ka ndonjë këshill, metodë tjetër që do ta ndash me ne? Po, patjetër. Në momentin që ju e shikoni që fëmia po prap nuk po reagon dhe po përkeqësohet, pasi keni bërë këtë, tentativën e 5 goditje, gjëja e parë që bëni është ta ktheni dhe mbani në këtë lloj forme. Këtu ka 2 teknika. Nëse bebi është i vogël, njëra nga teknikat është që ti po le këtu që ta instruktoj më mirë, është me 2 gishtat e mëdhenj midis thithkave të bebit. Ti e shtyp 1, 2, 3, 4, 5. Ose me gishtin e 3 dhe të 4, sepse kanë më pak presion. Kanë më pak presion, ti po prap në mes të thithkave. Duhet ta mbajnë mend sepse kjo është vija e drejtë dhe e shtyp 5. Na lejo ta ilustroj. Po, patjetër. Do me thënë, keni këtë teknikën e tillë, që është në këtë forme. Dhe me 2 gishta, tha? Po, dhe jo, me 3 dhe të 4, sepse kjo ushtron shumë presion. Ka më presion. Duhet kemi parasysh që bebi është shumë i vogël dhe ka dhe kocka shumë delikate. Ndërsa gishti 3 dhe 4 ushtron pak më pak presion. Okej. Ta bëjmë një herë zi bashkë me Almën. Pa. Pra, thamë pak më herët këtu. Këtu, apo jo?
2, 3, 4, 5. Bravo. Ose me gishtin e tretë. Djetoj. Ciao është. Ciao është okej. Në qoftë se nuk qanë, do bëjmë një tentativë tjetër me gishtin e tretë dhe gishtin e katërt. Në qoftë se janë dy gishta më të fortë dhe mund të arrijnë ushtrojnë më shumë presion. Jo, ka një presion më të butë. Më të butë. Kam që bebi është delikat. Atëherë, 1, 2, 3, 4, 5. O të keqen babi, keqen babi. Hajde. Ka që ishte, shkoj. Mbjetoj. Se ku jam pak më të rritur. Jo, dhe më të rritur është po prape vështirë, do me thëmë, por qa do këshilloja unë është që të bëjnë shumë kujdes që para moshës 5 vjeç, do me thënë, të mos japin disa nga produkte që mund të jenë të rrezikshme, për shembull farat, karamelet, sepse karamelet janë të forta dhe janë të rrëshqitshme. Dhe çfarë ndodh, ti ja jep një bebe një karamele me idenë që ta gëzosh, po ajo mund t'i bllokojë komplet rrugët e frymarrjes dhe bëhet shumë e vështirë pastaj që t'ja lirosh rrugët e frymarrjes. Dhe gjithmonë kontaktonin që 27-ën. Gjithmonë në numrat e emergjencës. Është për fat të mirë fal teje. Jemi gati. Edhe i kemi të dy bebat e mëdhenj dhe të vegjël në këtë studio mirë. Faleminderit shumë. Është gjithmonë kënaqësi. Jemi shumë të lumtur që çiftet e reja e gjejnë të dobishme këtë rubrikë për t'i udhëzuar disi në këtë rol kaq të bukur që nisin jetë. Më bëj qefi që mund të ndihmoj disi, domethënë, sepse prindërimi ka shumë momente pozitive. Por nga nga tjetër ka dhe shumë vështirësi, po s'kemi psi kalen vetëm. Ka gjithmonë ndim, ka gjithmonë këshilla, ndaj dhe ne vlerësojmë shumë. Dhe profesionist. Edhe ashtu gjithmonë jemi pritur në këtë studio. Unë dhe Alma do vëm kalamajt bebat tani qumë. Kur të thohet ajo shpreha, a ka një doktor në sallë, mund të thoni jo, por unë di CPR. Po, unë di CPR, e vërtet. Publikit dashur, qëndroni me ne, do flasim përsëri për shëndet, shkëputemi për pak publicitet, ne vëm bebat tonë në gjumë dhe pastaj informohemi me të ftuarit në studio.